Autoritetet belge i kanë përcjellë informacion drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit në Shqipëri për veprimtarinë e 39 në vjeçarit Bledar Muçës, i ekzekutuar me armëzjarri në qytetin Antwerp. Në dosje përfshihen dyshimet që lidhen me autorët e vrasjes, ndërsa pista kryesore mbetet ajo e larjes së hesapeve. Në informacionet e dërguara janë renditur edhe problemet që ka pasur viktima gjatë kohës së qëndrimit në Belgjikë. Palës Shqiptare ju është kërkuar gjithashtu informacion për tre identitetet që përdorte bledar muqa, mësohet se 39 në vjeqari përdorte të pasaport e angleze dhe kjo nuk e pengonte për të udhëtuar në disa shtetet të Europës. Drejtoria e përgjithshme e policis pritet që t'i përcjel drejtorisë e Elbasanit një sër porosish për t'vijuar më pas edhe hetimet në vendin tonë për zbulimin e autorve dhe motive të ekzekutimit. Deri tani policia e Elbasanit po verifikon disa persona të cilët ndër vite rezultojnë të kenë pasur konflikte me Bledar Muçën. Një prej emrave shumë të përfolur në botën e krimit në Elbasan, Muça njihet si pjesë e grupit të Çapjavë dhe mik i ngushtë vëllezërve Ardian dhe Florent Çapja. Të dy këta persona të proceduar penalisht nga SPAK për vrasjen e Babe Bir në zgjidhje dhe Gentian Beqirit prej muajt maj të 2021-shit për kur në Elbasan u arrestuar Djan Qapja dhe u shpal në kërkim Florens Qapja, i cili mundi të largohet në Dubai, muqa braktisi Elbasanin duke bërë një jetë mes Anglis, Hollandës dhe Belgjikës, pikërish në këto shtete, muqa dyshojt se kryen të trafikimin dhe trektin e kokainës, aktiviteti ti në Belgjik, Holland dhe Angli ishte mjafti dyshim për shkak të implikimit në rjetin e drogës.